Punë të madhe një të po, punë të madhe një të po, një peshë së benzinit të dytë. E thejnë shtakën e. Ashtë i madhe? Nuk është edhe i vogël, a? Po në shumë valok, jo. Po shka për ti? A përse atë që? Duhet me ngresh, masa me më shtjetë. Këtë do, hajtë? E në bloku, a? E, të svaj unë pring da e më fish niks rrasë, e s'kip së niks. Ajnë të svaj. Ti vore më fish se jenë. Vajnë fish. Ka dalë, a? Oshtë ti madhe? E, e. Ishtë të rakë, a? Ishtë të rakë, mëmë. Shtu zonë, cilë? Ki prapë i vishë, babi, kështu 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 kështu. Kënë, a? Jo, ka për mi i vishë, kështu i vishë. E, në gjithë o shtogë në e dhe. Hajde, cilë. Bakë në djava, që vaqë në flakë të bakë. Ja 4 kilo, a? I malo kjo. Kjo është i malo. Djeri dhe qërtu atë e kotën. Kjo është i malo. Kjo është i malo. Kjo është i malo. Kjo A që të ka kolem e zotë të gjavi? Shki me më të në mësona. Ta me shtogën të ishki. Tu i këput pëjti në zonë. Se shtogën së më në. Mështile. Ti ko që të dora ku për mështjel. Vërë tash. Tash jes një surik, jes me shtogjec. Në të bjene që të bjene. Një ka lëllë, a? A zhëm, qëve, e së të kënjë, nëse të sofë, e sofë, e sofë. E A dërni me në zemë, ose në lëllë, ti? Në gjithë, të gjithë. Zhëmë, zhëmë. A me mërë dhe këta, po? Së mirë të veshë, he? Ari, ure, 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 të Bravo, Arge! Ku e ka ka sak... E! Se ka ka bën goj. Po. Bravo Junge. Gut angefangen. Okay, Argent, hast du geschafft, aber nicht alleine. Ja.